Përshëndetje dhe mirësevini të shihni videon kthimi i numrave periodik në thysa. Për të kthyer numrat periodik në thysa ndjekim tre hapa. Hapi i parë, barazoni numrin periodik të dhënë me x dhe quajini këtë ekuacion i 1. Hapi i dytë, shumëzoni të dy anët e ekuacionit të parë me 10, 100, 1000 në varësi nga numri i shifrave që përsëriten pas presës dhjetore dhe quajini këtë ekuacion i 2. Hapi i tretë, zbrit ekuacionin e parë nga ekuacioni i dytë, zgjidh për x dhe thjeshto nëse është e mundur. Marr një shembull. Ktheni në thys numrin dhjetor periodik 0.4444. Siç e shikoni, vetëm një shifër përsëritet pas presës dhjetore dhe kjo shifër është 4. Pra ky numër mund të shkruhet edhe si 0.4 me një vij sipër, që të regon që 4 në këtë rast është e përsëritur. Pra hapi parë është barazimi i numrit me x. X baraz me 0.4. Ky është ekuacioni 1. Ekuacioni 2, shumëzo të dy anët e ekuacionit të parë me 10, 100 ose 1000 ose 10000 në varësi nga numri i shifrave që përsëriten pas presës dhjetore. Në këtë rast përsëritet vetëm një shifër pas presës dhjetore, kështu që i shumëzojmë të dy anët e ekuacionit me 10. 10x baraz me 4 presje 4 që përsëritet. Hapi i tretë, pjestojmë hapi i tretë, zbresim ekuacionin e parë nga i dyti. Pra kemi 10x baraz me 4.4 me vi lart minus x baraz me 0.4. Dhe nga zbritja del që 9x-i baraz me 4 heqim 0.4.4 që përsëritet, por këto bëhen 0, 4 heqim 4 0. Kështu që kemi 9x baraz me 4. Pjestojmë të dy anët me 9. Pjestojmë 9-ën këtu dhe x-i del 4 për mi 9. Shikojmë në qofë se kjo thys thjeshtohet më tutje. Si që duket nuk thjeshtohet më tutje, kështu që kjo është përgjigja për shembullin e parë. Pra numri 0.4, ku 4 përsëritet, kthehet në thys që është 4 për mi 9. Marrim një shembull tjetër. Ktheni numrin dhjetor periodik 0.3434 në thys. Ky numër shkruhet si 0.34 që përsëritet. Pra dy numra përsëriten pas presjes dhjetore. 34. Hapi i parë e shkruajmë numrin që na është dhënë baraz me x. Pra x baraz me 0.34 që përsëritet. Hapi i dytë, shumëzojmë të dy anët e ekuacionit me 10, 100 ose 1000 ose 10000 në varësi nga numri i shifrave që përsëriten. Këtu përsëriten dy shifra, kështu që shumëzojmë të dy anët e ekuacionit me 100. 100 her x 100x baraz me 0.34 her 100 është 34.34 që është pjesa që përsëritet. Hapi i tretë, zbresim ekuacionin e parë nga i dyti. Pra kemi 100x baraz me 34.34 që përsëritet minus x baraz me 0.34 që përsëritet. Nga zbritja del që 100 minus x 99x baraz me 34. 34 heqim 0, 34, edhe kjo 34 minus 34 zbritet edhe del 0, kështu që kemi 99x baraz me 34. Pjestojmë të dy anët me 99 dhe 99 thjeshtohet me 99-ën dhe në përfundim kemi x-in baraz me 34 për mi 99. Shikojmë nëse thysa mund thjeshtohet më tutje. Siç duket nuk thjeshtohet dhe kjo është përgjigja përfundimtare për shembullin e dytë.
Também me chamo Pedro. Kthehen numri dhjetor periodik 4.01212 në thyrës. Le të ndjekim tre hapat për këtë. Tu shikojmë që dy numra janë përsëritur. 1-2-1-2, pra dy shifra, por kemi një dhe një zero për para numrave që përsëriten. Në këtë rast, shumëzojmë të dy anët e ekuacionit me 10 që të veçojmë këtë shifër nga shifrat që përsëriten. Pra, e para është x baras me 4.012 12. Shumëzojmë të dy anët me 10 dhe kemi 10x baras me 40. Kemi këtu pik 12, 12, që është pjesa që përsëritet. Dhe shohim që dy numra përsëriten, kështu që shumëzojmë të dy anët e ekuacionit me 100, derisa dy numra përsëriten. Kështu që 10 që shumëzojmë me 100 është 1000x barës me 4012, kur shumëzojmë te me 100, 4012 pik 12 që përsëritet, numri që përsëritet. Zbresim 10x të ekuacion nga ekuacioni i fundit dhe kemi 1000x baras me 4012 pik 12 që përsëritet minus 10x 10x baras me 40, shkruajmë 40-ën këtu nën presjen dhjetore këtu, 40 12 që është pjesa që përsëritet dhe i zbresim, nga zbritja del që 990x baras me 39.72, kur zbresim 40 nga 4012 dhe pjesa që përsëritet është 12. Tani pjestojmë të dy anët me 990 e këtij ekuacioni për të gjetur për x-in, 990 dhe këtu 990 dhe kemi x-i, kjo pjesë bëhet 0, x-i baras me 3972 për 990 dhe po të thjeshtojmë më tutje kemi 662 për 1165. Kjo është përgjigja. Tani letë shikojmë një rast tjetër. Tani daloni videon dhe ktheni këtë numër në thyes. Është i ngjashëm me shembullin e pashëm, kështu që duhet të veçoni pesën nga numrat që përsëriten, janë tre numra që përsëriten dhe duhet të ndiqni të tre etapat dhe të jepni përgjigjen, që është nëse përgjigja juaj është 8204 për 1250, atëherë ju jeni në rregull. Faleminderit që shikuat videon dhe shpresoj të kem ndihmuar.